Jetoj në Gjermani, jam i ri në një punë, gjuma nuk mund të arrij për shkak të orarit dhe nuk kam si të marr leje sepse orarët këtu funksionojnë me zhvendosjen e çipit në kompjuter. Dhe nuk e vendosin kohë dhe më hapin probleme. Jam stresuar shumë dhe s'di si t'ja bëj, më ikin shumë gjuma në këtë mënyrë. A më lejohet si ta fal drek? Jo. Ça duhet bëj? Lër punën, gjej punë tjetër. Nuk mund të gjesh hoxh mbi sipërfaqen e tokës që të justifikojë mos faljen e xhumas pafundësisht. Po hoxha mund thotë s'ka gjë xhuma dy xhuma sa të marrësh veten, sa të krijosh si më thon atë mjetisin, sa të shofësh si funksionojnë gjërat. Po 3, 4, 5 pafundësisht, edhe nëse ka hoxh të tillë, mos e merr seriozisht. I Zoti di se si e ka marrë diplomën. Qose hap rrugë kështu, s'mund të hapet rruga kështu. Po çfarë duhet bëj në këtë rast? Obligohet që të gjej një punë tjetër që nuk i nxjerr probleme me xhuman, dhe në momentin që e gjen punën tjetër, obligohet që ta lej këtë punë. Edhe nëse puna e re e ka rrogën më të vogël apo nuk e ka, nuk ofron këto komoditete që ofron kjo punë në fjalë.